Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, mirë se vini në pasditën e sotme. Do qemi bashkë edhe sot ku do flasim për pjesët aktuale që kanë të bëjnë me përditshmërinë e sotme. Në pjesën e parë të emisionit do të ndërlidhemi me personalitetet në studio për të folur edhe për temën e ditës. Sot do flasim për një tjetër sukses, për një tjetër të arritur dhe është nder dhe kënaqësi që në studion tonë të na nderojnë dy personalitete. Zotri Mujdin Ismaili, kryetar i Lidhjes Futbollistike Komunale, përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta, përshëndes të gjithë teleshikuesit e TV Kohës dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi e madhe, faleminderit shumë që na keni nderuar dhe njëkohësisht në studio kemi dhe Venhar Rexhepi, drejtori i klubit të futbollit Kamjani. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Përshëndesim të gjithë teleshikuesit e TV Kohës. Faleminderit shumë që na keni nderuar. Në fakt, pas përfundimit të kampionatit në Ligën e 3 Perëndim, klubi i futbollit Kamjani, pas 48 viteve ekzistencë për herë të parë shpallet kampion dhe siguron balotazhin për kualifikim në Ligën e 2, të cilën e shfrytëzoi në mënyrë të përkryer pasi më 30 maj në Kavadar ka mundur pobedën e Vallandovës për një sukses tjetër historik, duke u kualifikuar kështu në Ligën e 2 të Maqedonisë së Veriut. Pra pikërisht për këtë sukses historik të klubit të futbollit Kamjani do të flasim në këtë emision. Fillimisht do të dëshiroja të ndërlidhem me juve, zoti Ismaili, për të na folur pak më shumë rreth suksesit të klubit. Për suksesin e këtij sezonit që përfunduam në ballotazh në Shtyp, ku edhe u kadruam në Ligën e dytë, nuk ka qenë i lehtë, ka qenë një guxim i madh i kryesisë së klubit, djem të ri, të marrën këtë guxim dhe t'i hinë kësaj beteje të rënd dhe me ndihmën e të gjithëve ja dolën dhe me 30 maj në Shtyp gjilmoshat tonë shkruajtën historinë 48 vjeçare që edhe më herët kanë dashur për këtë sukses, po nuk arrit dhe tash ky sukses i takon të gjithë, sidomos lojtarëve, trajnerëve, edhe që e më rëndësishme, sponsorëve, që nuk kanë munguar në asnjë moment. Kemi pas përkrajën edhe nga komuna, se çdo gjë bëhet me punë. Puna nuk ka munguar, kështu që i arriti Kamjani të jetë ekip e Ligës së dytë në Maqedoninë e Veriut. Po, ky sukses historik si u prit nga ana e banorëve? Ky është pitje me vend, është pritur shumë mirë, ka pas edhe fest më herët, ku bëm kampion në Ligën e 3, ku ndajt edhe medaljet dhe kupa, dhe kështu në datën 30 u prit aq mirë, sa që ne duke ardhur nga Shtypi, që e lutëm Lembaj, na pritte një festë e madhe në fshat, ku ishim mbledh diku në 1000 veta ta festojmë historikun e fshatit dhe ishin tepër të gëzuar dhe çdo ditë ka lavdata dhe si të vazhdojmë ato gjë. Megjithatë, Venhar, ju jeni drejtor sportiv i klubit të futbollit Kamjani. Si e pritet ju këtë sukses? Cili ishte reagimi i banorëve sipas jush? Po, këtë sukses kemi si ta përshkruajmë. Ishte një gjë shumë e bukur. Ishim të gjithë fshatarët na kanë përkrahur tepër, sponsorat tepër. Mirë, po përgjegjësia ime ishte afrimi i lojtarëve që i bëm për në fillim të kampionatit, që të arrijmë këtë sukses. Nuk ishte lehtë, por falë gjithëve ja dolëm, edhe ato e kritën një punë shumë të mirë. Do me thonë, ndeshje mbas ndeshje kemi ecur, bashkëpunimi me trenerin ka qenë shumë i mirë, me Bekim Ziverin. Kalu një gjysëm vjetor të parë, pak si me ngecje, pak si ashtu, po ishim krejt të kënaqur, ishim që në gjithmo në vendin e parë, mandej e dishim që në fund, edhe pse jemi në vend të parë, dhe duhet të kemi edhe një balotazh që është e më e rëndësishme për gjithave, për të inkuadruar në Ligën e dytë. Dhe kështu që në aferën e Dimrit bëm disa ndryshime në ekip.
për fat të mirë kemi pas edhe një përkraje të një trenerit të njohur, Berati Meri, deri në inkuadrimin ati në shkëndijën e Araçinës na ka ndihmuar tepër me fazën përgatitore. Dhe kështu që meritat janë edhe të atijat, edhe të Bekim Ziberit, kështu që kjo ekip që u bën në gjysmën e ditë ka qenë me të vërtetë një ekip kvalitet dhe kvalitetin e treguan edhe atë ditë që luajtëm ndeshjen e balotazhit në Shtyp, kur djemt në mënyrën më të mirë krijetën punën e tyre dhe s'di si ta përshkruajnë, që ishte një gjë shumë e bukur. Po. Në fakt duhet të flasim pak edhe për ndeshjen e balotazhit që u zhvillua e përmendet pak më herët në Shtyp. Si u pritët dhe a hasët në ndonjë pengesë? Piqe me vend, për shkak se atë ditë nuk fituam vetëm balotazhin dhe ligën e ditë, por fituam edhe shumë miqësi. Ekipi Pobedas nga Vallandova tregoi një kulturë të madhe, po ashtu edhe ne prezantuam klubin tonë në mënyrën më të dinjitoze, për shkak se u takuan dy ekipe me kultura të larta të futbollit. Kështu që ekip i kundërshtar dhe pse pati disfat, murën kuzimin të na urojnë, të na përshëndesin bashkë me publikin, të na thirrin edhe në telefonata, të na urojnë përsërisht dhe të bëjmë miqësi në të ardhmen dhe të bëjmë loja miqësore. Personalisht jam i thirrur direkt të shkojnë në Kavadar, ka një lëng Kalinka i thuan, është shumë i njohur, ka ato prodhohë ka. Do të vini, tha, të aprovoni, tha që do vi bashkë me ekipin dhe të bëjmë loja miqësore kur do të kena. Dhe kështu që edhe kam qitë në një sport s'ka mbrezha kjo, i kemi të regu, për shkak se edhe ne si klub, në bazë ndeshjes mbarimit, publiku jonë mlodh të gjitha shishet e plastik të që kishin pe ujtin, atje në Veshtore, u pasuruat Veshtoria, kështu që ekonomi i Shtipit akoma në këtë stadium nuk ka kështu ekipa organizuar dhe e kulturuar. Me thonë se a ditë përveç asaj fituam ligën e ditë, por edhe fituam edhe miqësi në gjithë Vallandovën, Shtipin dhe këtë treguam edhe ne kulturën tonë se tim edhe luajmë futboll, po tim edhe tjena të organizuar dhe të kulturuar në aspektin organizativ. Po. Do të thënë, përveç ekipit që ka qenë i kulturuar, tifozët në fund të ndeshjes si reaguan? Ishte edhe ajo shumë interesante për shkak se kur krij ndeshja, lojtarët zakonisht festuan dhe përshëndesin bashkë në vendin ku gjendeshin publiku i mysafirëve që kundërshtarëve që humbën, lojtarët tanë dhe të tjerëve, ata i përshëndetën të gjithë, edhe tonët edhe tive. Nuk bëhen as një sharje, as një ofendim, kështu që jam mirënjohës dhe faleminderues shumë për publikun e Vallandovës. Benar, si do kishit përshkruar ju këtë ndeshje të rëndësishme, reagimet e publikut, reagimet që ju keni vërejtur nga tifozët, nga lojtarët? Po, diçka ishte ajo që e priqim të gjitha, kupton? Mendojshim se dhe jetë negative, por doli befas, doli pozitive për të dy anët. Në fillim çdo kush e don fitoren, por njëri e arrin çdo herë është ajo dhe ato e pritën shumë mirë këtë gjë dhe ishim të kënaqur të dia palët. Ato na pritën me një atmosferë në fund të takimit, bisedoj me një atmosferë pozitive, na përshëndetën të gjithë me aplauz dhe na uruan ligën e ditë. Kjo ishte e gjitha. Kur përhapën me miqësi bëhesh mirë, sa më shumë miq të kesh afër është më mirë, se puna e sportit nuk ka fund kurrë. Miqësia vlen edhe jashtë edhe brenda dhe kështu që kjo është një gjë shumë e bukur që na ka ndodhur. Një gest për të përshëndetur. Tani, profesor, kur jeni tani më në mesin e 14 skuadrave të ligës së dytë, a mund të na thoni se Kamjani ka kapacitet për të përballur në këtë ligë, ku dihet që garojnë edhe shumë ish kampion, skuadra ish kampion të Maqedonisë, për shembull Shkupi, Rabotnički, Makedonia Gjorgje Petrov apo Brera? Shumë sakt. Keni bërë një pyetje jashtëzakonisht të rëndësishme, për shkak se në historikën e Maqedonisë, Liga e ditë, si në sezonin 2026-27 që të tjese, në garë, asë njëherë nuk ka pas ekipat rangut që i përmendet. Kemi 6 ekipat të Ligës së parë, ku kemi edhe kampionat të Ligës së parë, kemi Rabotničkin, Shkupin, mos bisedohet, për Brera me një tradit me Akademia Pandevin, është Pelisteri, një tradit e gjatë, e lartë.
Ne jemi debitus në këtë ligë, edhe të gjithë se shumë rëndë. Mirë, po ne do godasim rëndë edhe ne në Mercato. Me trenera, me lejtara, me punë, djarim tjena në mesin e 6 ekipave të para ma së paku. Ka përvoja që e kemi, nuk është përvoj, nuk ka ardhë rastisht Kamjani në ligën e ditë. Ka edhe përvojën, ka edhe dijen, ka më mërësia është ashtë se në Kamjani, dhe thosë të kush pse edhe ma heret nuk ka shku në ligë të ditë dhe ma vonë. Dërisa i pamë se kamjenasit jenë forsu materialisht. Ka shumë firmat voglat, mesme dhe të mëdhaja, që ndimojnë. Me thonë se në këtë kemi pasi para pregatitje, që ofse hipim, a të mund ngelim. Dërisa e murëm garansa se mund t'i sigurim edhe ato mjetët për të garu kualitativ në ligën e ditë, ne i dham edhe mundësi, i dham gjithë që të inkuadrohemi në ligën e ditë, për shkak se edhe gjithë do të kena rezultate shumë pozitive. Dhe nuk kemi hi këtu ne për një vjetë edhe di të lamë dhe mbarëm. Dhe kese Kamjani gjatë dhe jesë në ligë të ditë. Sepse përveç se të arish suksesin, shumë rëndësishme është pastaj që të mbahet ai sukses. Pikërisht kjo ka qenë ajo, se Kamjani bashkë këtë vite ka zgjedhur për të inkuadruar në ligën e ditë, për shkak se ka siguru edhe ardhmën e klubit. Kjo është shumë rëndësishme. Kemi kushtet e mira, kemi stadium që i plotëson kushtet për ligë të parë dhe të ditë. Kemi di stadiume që janë të pranuar në nivel komunal në ligë të parë të ditë. Kemi stadiumin në Bogovin, në Reshic, dhe në Kamjan janë të rreth stadiume në komunën tonë, të cilët i plotësojnë kushtet në ligën e parë dhe të ditë. Është shumë e rëndësi, për shkak se ne duhet të kuarojmë edhe me 4 gjenerata. Në ligë të parë do të luajnë, nuk do të luajnë në ligën e fëmijëve si kanë luajtur deri tash me këto, por do të karohet në ligën e parë. Ne i kemi ditë krejt të punë se duhet bëhet dhe prandaj ne edhe pse jemi shpallë kampioni dhe kemi hip në ligën e ditë, ne veç prej ditës nesërmit kemi bisedu se na presën shumë punë për shkak se ekipet tjera. E kanë shumë ma lehtë, i kanë të gjithë grupë moshët, e kanë ekipin, i kanë trenerët, i kanë gjithë. Ne nisim nga zero. Po jo, nga zero pa e dhe thona pak më la. Dhe neve na duhet shumë punë t'i arim tjerët. Ato e kanë shumë kollaj. Duhet me datë, këtë fillon stërvitje dhe fillojnë, ato e kanë gjitha. Neve na duhet kretë t'i bojmë që tu në rajmë balë. Apo ne kemi atë provoj, e dim shka na duhet, jemi duke punuar në drejtim dhe do arim. Do keni sukses, pa dyshim. Po me gjithat të flasim edhe pak si drejtor sportiv, a keni filluar të projektoni ekipin me lojtarë cilësor themi për në ligën e dytë? Me ju thonë vërtetën, prej ditën e diel mbroma që e kemi nisë këtë temë të e diskutu, po pika e parë është që jemi në diskutime me 2-3 trener, pika e parë duhet në ekip të vendoset një trener, që mendime në ati të marim edhe caktimet se çka do na ofroj aj, se aj duhet punoj e matë ekipi, jo ne, por ka edhe, do kese ndryshime të mëdhaja, do kese tepër ndryshime të mëdhaja, do kese futbolist, adukuar për ligën e ditë, besoj se do godasim ati ku duhet godasim edhe ne, se e shona ku është konkurenca, ku jemi ne, ku duhet jena ne, nuk është qëllimi vetëm të jesh pjesë e ligës ditë, është qëllimi që mbjetosh në ligën e ditë, edhe pse të ta themi si fillim nuk e kemi qasjet që për të shku ma lartë, por mbjetesën e ligës ditë e duam si fshat, e duam ne si rini që kemi marrë ta bëjmë këtë punë deri këtu ku kemi arrit, dhe kjo ndryshime do jenë shpejt, brenda këtyre ditëve do fillim seriozisht me punë që duhet t'i mbyllim. Më qenë se pak më herët ne përmendëm që jeni kryetar profesor i lidhjes futbollistike komunale, njëkohësisht dhe kryetar i këshillit drejtues për ligën e tretë. Përmendëm edhe më herët trajnerin e deri tanishëm Bekim Ziberin, që ka drejtuar domethënë deri tani këtë ekip. A do të vazhdojë Bekim Ziberi domethënë që të jetë trajneri i ekipit apo do të bëhen ndryshime? Shqipjo,
Edhe me nuk qenë treneri parë, dhe jetë për shkak se Liga e ditë kërkon jo vetëm trener më të mirë, jo vetëm lojtar më të mirë, por kërkon një ndryshim jashtëzakonshëm në strukturën, në përbërjen e stafit edhe është normale ajo se Bekim Ziberi do jesë pjesë e KFO Kamionit edhe në të ardhmen varet në farë pozicioni. O do t'jesë. Ka dhënë kontributin e vetë, do e ape dhe do ngjelet. Përveç se e përmenda më herët se do godasim edhe me trenerë dhe me lojtarë, se ne jemi ekip debituese e Ligës së Ditë, e cila është shumë e fortë në krahasim me vitet e kalumara, prandaj edhe ne du të barazohemi me ato. Si në aspektin organizativ, edhe atë teknik, taktik, prandaj edhe dhe kese shumë ndryshime në skuadër. Po, sigurisht që e dim se Liga e dytë kërkon dhe infrastrukturë adekuate. A do të bëhen ndryshime në lidhje me renovimin e stadiumit ose fushës së sportit, fakt? Po. Stadiumi i Kamionit është një stadium i cili i plotëson edhe kushtet për Ligën e ditë, me një intervenim shumë i vogël. Mirë po, në infrastrukturë do kese një renovim nga ana e Federatisë së Futbollit, direkt kryetari Masaro Moragić, i cilit i kam dërzu edhe planin e mbulesës së tribunës, e cila ka ngelur një 20 metre pa mbulu, është 20 e mlume, është 80 metre gjatë, ka 1000 ulse të treja do të ndrohon, dhe do të rrethohet me murë. Këtë është një projekt i cili së shpejti do të fillojë të punohet, dhe e falemendoj kryetarin e Federatës, që e patë mirë kuptimi, se i thash ne inkuadrohemi në Ligë të ditë, por loja do t'i luajmë në stadiumin tonë për kushtet që i plotësojmë, dhe ai shumë mirë e priti dhe ma premtojnë se shpejti do t'i rregullojmë bashkë. Megjithatë, për krahjen e keni pasur e përmendet edhe ju pak më herët nga ana e kompanive të këtij vendbanimi. A do të vazhdojë dhe më tutje kjo mbështetje për ekipin? Shumë e vend, për shkak se edhe sa ka 30 sot 3-4, sa ta 3-4 bisedohet. Kjo edhe bëhet plani i Ligës së Ditë, se ku do sigurohen mjetët, nga kush. Dhe me thonë, bazë parë është nga kompanit lokale, edhe Mërgata, komuna, antarësia, kemi bërë një plan, kështu që kompanit, deri tashme që se ka dhënë një tash du ta pedi. është si e bisedume, për shkak se i dim sa mjetë e janë argju në Ligën e tretë, nuk ka qenë edhe jo aqe lirë, se ekipin që bëhet kampion dhe fiton ballotashin, punon si Liga e ditë. Ne kemi punu si Liga e ditë, prandaj edhe jemi në Ligë të ditë. Kështu që kompani do vazhdojnë të sponsorojnë, por pak malë shumë tash të rritin dozën, se din edhe ato e kenë dhënë aminin kur kemi nisë dhe i kemi pit, ju nuk kemi nisë kokë në vete. Ato kenë thënë ne jemi ati, vetëm duana sukseset. Ne suksesin pa kemi ba, ato duhet ta bajnë fjallën, si ne që jemë bajtëm, se nuk do ishim ne këtu prezident sot, që ose nuk do të kishim fitu ballotashin. Do kishte dorëheqje, do kishte ndryshime, do të ndroheshin, do vinte dhe kush ma mirë të boje. Ta është vetëm se u bëjthirje, se këta ekipit që ka pas këtë sukses, ti bashkanjitën edhe shumë aktivist tjerë, se Liga e ditë ka ma shumë punë dhe duhet ma shumë njerës të inkuadrohen. Dhe ne këtë kemi bisedohu, premtim kemi edhe nga komuna që da rritë kostën që se ka qenë një të apo e di, edhe Mërgata është
shumë e gëzume për inkuadrimin dhe jemi në kontakte të vazhdueshme edhe ato do të hapën atë mundin e vetë, sa s'mundin që Kamioni të prezentohet sa më mirë në ligën e ditë. Dhe këtë dhe jarim. Me qenë se përmendet edhe komunën, sa keni pasur dhe vazhdoni të keni përkrahje nga komuna e Bugovinës, pastaj edhe nga Ministria e Sportit? Ministria e Sportit është edhe federata. Edhe federata e futbollit. Edhe antarësia i kam në planin e po nuk i prezentoj. Është e komuna, Ministria e Sportit, se di ata që inkuadrohen në ligë nga Ministria e Sportit a ka në një dhurat për s'pari herë kur inkuadrohesh në ligë dhe do kese kërkes për zhvillim, për ndërtim, diçka edhe nga Ministria e Sportit, edhe nga federata, gjithë mundësit që do na jepën për të siguru këto që përmjendën për mjetet, do të rokasim në çdo derë. Nuk lëmë rahat asnjë. Sepse meriton klubi, me qenë se ka pasur sukses, duhet edhe të mbështetet. Suksesi duhet, pa tjetër edhe shpërblehet. Mërgata e ka pritë shumë mirë, janë tepër të interesuar, që Kamioni të vazhdoje me dignitet ta prezentoje fshatin në për si e kemi prezentu me kulturët edhe, me loja. Si ka hije një klubit. Benar, ju sa jeni kënaqur me mbështetjen, me përkrahjen, prej të banorët si të fillojmë, tek Mërgata, pastaj edhe institucionet. Prisni edhe më shumë mbështetje për klubin? Po, gjithçka që ka ardhur falë atyre. Po s'mos ishin ata, ne s'do ishim këtu ku jemi sot. Kështu që njëherë falenderoj të gjithë kompanitë që janë në fshat, të gjithë ato që na besuan për këtë sukses që ne sot e arritëm, por krejt ky suksesi jo është falë atyre. Është diçka që ato e kanë pritur shumë mirë dhe ne e presëm përkrahjen më shumë, por edhe na kanë premtuar që do jenë me ne bashkë deri në fund, kështu që kjo do ecë dhe nuk do ngecim këtu ku jemi. Gjithçka që e kemi bë planin, çka kemi tregu planin ton, ato e kanë përkrahur këtë plan dhe do e përkrahin përsëri. Besoj që nuk ka gjë të keqe kur një fshat arrin aty ku është dhe ku dikes edhe fëmijët e vet, ku dikes edhe gjonat e veta aty afër, besoj që edhe sigurisht që dhe kemi këtë përkrahjen që kemi pas deri sot. Do jetë pak më e rëndë për edhe për ata, po edhe për ne si jemi fillestarit të ligës së ditë të Maqedonisë, por besoj se me përkrahje dhe me guxim bëhet gjithçka. Po, dhe suksesin që e keni arritur, padyshim që duhet të shpërblehet edhe nga ata. Po. Megjithatë, të flasim edhe pak për lidhjen futbollistike komunale. Si i ka të ndërtuara raportet me Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut? Lidhja komunale Tetovës funksionon dhe po shpunon mirë me Federatën e Futbollit të Maqedonisë. Dhe kemi përkrahjen e Federatës. Në komunikim vazhdueshëm jam, që jam edhe kryetar, direkt edhe me kryetarin e federatës, edhe jam edhe delegat në antari kuvendit të FFM-s. Dhe marrëdhëniet i kemi shumë mira. Atë tregoj edhe me një kuadrimin në ligën e ditë, që pat çdo gjë, vetëm sport pat dhe nuk pat diçka. Jam i kënaqur me federatën edhe ashtu si kishte i organizua, pat një organizim të mirë në ballotazh, në të gjithë ballotazhet, jo vetëm joni. Ishin publiket e ndara, Venari më ka tregu kur ka hinë të shtore, tha na kanë prit çokoladat, bananet, ujtat, sigurimet, policia ka dalë, ka prit autobusat në rrugë, i ka çu deri në teren që mos ketë një incident. Referimi ka qenë superior dhe fitoi futballi. Sigurisht. Ekipi që ka pasur sukses, ka luajtur më mirë. Megjithatë, më se afrohet edhe 50 vjetori i themelimit të klubit. Keni ndonjë befasi për këtë jubile? Kena, po nuk e di ma da arrim, për shkak se përmendëm më herët, Liga e ditë është tashmë më e fortë se Liga e parë.
Do ishtë mirë të jemi në ligën e parë për 50 vjetorin, po da shona mundësit si janë, pa një vit ta blemat ligën e ditë ta shona si kush ku janë edhe sa ne ku jeni, dhe për 50 vjetorin pse edhe mos godesim edhe manalt. Edhe pse jemi debitus, nuk dërzona është letë. Sigurisht keni arritur deri këtu. Pavarësisht se luajmë me Rabotnički, Shkupi, Pelisteri, Gjorqe Petrovi, Makedoni. Nuk punon, organizohesh, luan, edhe mund të Edhe fiton, sigurisht. Ne do t'japëm hakun, do t'punojmë dhe do t'fitojmë. Edhe sukseset nuk do të lëngojnë. Ai që punon nuk të shton. Patjetër që po. Bernard, cili ishte mesazhi yt për në fund për të gjithë tifozët të klubit tuaj, për skuadrën, për stafin? Po kjo është diçka që do jetë, unë mendoj që do jetë surprizë e ligës ditë, por do ja lëm kohës edhe me punë do arrit gjithçka. I thras të gjithë që të na mbështesin, ashtu si na kanë mbështetur deri sot, suksesi do jetë me ne pranë neve, pranë atyre, pranë gjithë fshatit dhe surprizën do e presim të gjithë. Edhe pse jemi si fillestar, por do godasim aq fort sa që edhe Liga ditë do thotë o desh më herët jetë një KF Kamjan këtu ku është sot. Shumë e bukur, po. Profesor, mesazhi juaj, porosia juaj për në fund? Porosia ime për në fund kamionazëve dhe rrethit se dhe ekip kam harru ta përmendi, se është si projekt rajonal. Ku dihet se si skuadra Shkëndijës dhe Arsimit janë në ligë të parë dhe ne jemi në mes. Dhe ka shumë lojtarë që i shoh dhe i njoh, që udhtojnë larg vetëm për të luajtur, se nuk kanë vende në për këto di klubet e mëdha. Dhe pikërisht kjo ka qenë edhe ajo që ne kemi bisedu, po neve në ra hisjet të hipim kamionin në ligën e ditë dhe këto lojtarë mos të marrën shantat dhe të udhtojnë ka 2 orë, 3 orë në ditë dhe di stërvit që ti humbin 5 orë, por për 5 minuta të mbrije ke stadiumi dhe lujen në ligë ditë dhe të ushtroje kvalitativ. Ki është një mesazh për shkak se edhe grup moshat e reja, si nuk mund të gjenden të gjithë në për ligën e parë të garojnë, por ja edhe një mundësi tjetër edhe për ato, dhe kjo ka qenë projekt rajonal. Me kënd kam bisedu, kitë këtë thonë shumë mirë dhe a i nevojitet. Ka qenë domosdoshme kamioni, ose dhe një skuadrë tjetër të kështë po këtë hapë, unë të kësha ndihmu për rezervë, për shkak se bëtë fjalë për fëmijët, për rinist të cilët ende në rrugëve të Shkupit, të Kozhufit, të disa litarë që shkujnë shumë largë, ja kua kamioni në 5 km nga të tohet, 5 minuta arrin ke stadiumi dhe 10 minuta të ke shtëpi dhe i ke të gjitha. Dhe të gjitha ta, të cilët humbin kohën në rrugës, edhe janë lojtarë të mirë, edhe interesi është tu edhe i ti ekipave në laja, si Shkëndia dhe Arsimi. Të japin lojtarët të cilët nuk mund të hapën minutajët në ekipet e veta, ti u hauzojnë kena, që ti kenë në formë, në një mund edhe neve, edhe vetës. Dhe ka shumë hapër të vjeta ndjeke si lunë, si stërvitët, si përparon. Dhe një ditë e këthem ke shpija prapë, ke vendi vetë. Për ato dhe jesit shumë mirë. Ne edhe atine mund të ndimojnë, edhe ato neve, dhe bashkëpunimi dhe jesë i dianëshët. Kështu që projekti jonë do vazhdoj dhe ne do mund të bëjmë shumë punë. Kam edhe strategjinë se si të vazhdoj ajo, po dhe në duhet dhe një mision tjetër dhe kena ma shumë koha për këtë, se kjo me të vërtet duhet diskutohet seriozisht për këtë punë dhe dhe arrim në qëllimit tonë dhe do t'ja dalim. Profesor, ne u falenderojmë shumë, në ndërkohë dhe i dëshirojmë shumë suksese dhe mëtutje e klubit futbollit Kamjani, duke përgëzuar për këtë sukses historik që keni arritur. Faleminderit shumë që na nderuat. Faleminderit edhe juve për ftesën
Shpresoj se nuk do shgënjem dhe do jena... Pa dyshim. Faleminderit. Benar, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit tonë, shumë suksese juve dhe gjithë klubit. Faleminderit edhe juve për ftesën. Vazhdojmë me bashkëpunimet e mund të qeshme. Patjetër, faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetet e ditës dhe tema e ditës për sot. Vazhdoni qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi pas pak.